Ej, bëj shaka. Nuk jam tap. S'bëjmë tap në njëherë, ju e dini si jam. Jam djalimi i qetë, nuk bëjmë tap. Po doja bëhesha tap, që të futesha në kolektivit e tjera tap, si përshumë të ato tipat atje. I pash, atje erdi një vajzë më tha që nuk lejohet të filmosh. Pastaj ula fola qik me ta, bëra ca muhabet e pse janë tap, ku vejnë si ashtu, ca që janë student, ca që janë jo, ata që ishin fiksa tja, ata që ishin dru, ishin dru, maraj, ata ashtu janë të rjetën dimër beharë, po ishin ca tjerë në anë që ula, edhe filluan flisnin qëtë e kemi dal, na lejohet të dalim na një herë dhe ne pas jashtë programit, se këta zvicere janë dikam me program, gjitha, edhe tap thotaj, do bëhem tap thot të shtunën në dark, në ora 10 deri në 2 do jem tap, pastaj do flojë gjumë, pastaj djelën do pi kafe jam regull thot. Që që kanë gjitha gjërat në regull të në Zvicër, edhe karambolit kur i bëjmë me makinë, i bëjmë në këshu, thot ajin, në datën 15 do bëj karambolit, se ko di o vëndit që ditë shumë përtet, po vetëm që nata është qik ndryshe, natën që do vëndë është ndryshe, thonë që nata është e rezikshme, pra ndaj natën nuk duhet të qarkullojmë, isha miru atin me në malit të qarkullojë natën. Greu në mëngjes, lexo, që i mora një revist, që thot Zvicra ime, kështu e ka e një Zvicra ime, e duhet lexoj nesër paradite, kur zgjohem, se deri në darkë që do bëj, para se të luaj muzikë, në fakt, nuk e din që se mund luaj nesër muzikë, se më thanë që ka mund si dhe mos lejohet nesër. Muzika po dhe provoj njëherë, po ndaluam, ndaluam që një gjobë është ajo, ose hano njëherë gjobë më të hatani, do filloj të qahem ati duhet në avano, ama të hoj zim. Edhe, mos për e për atë gjobë në avano, edhe do kaloj dhe gjobë në atje. Po për momentin, dhe ikim shpi, dhe mi kasollin tonë, dhe mi të qadra me vrim, o të singë, ikim për të qadra.